Se pa mundur që pronarët t'i marrin, ndërko, jo vetëm kjo për edhe më tutje, nëse ne vazhdojmë të ecim edhe më tutje, niveli ujt është akoma dhe më i lartë nga çësht, nga kjo ku ndodhem tani, ka njerëz që kanë dalë si për makinave, operatori ynë mund të na ndihmoj, pasi makina është bllokuar nga uji dhe nuk kanë asnjë mënyrë tjetër për ta lëvizur atë, është një zotri dhe unë do mundohem që të afrohem për t'i marrë një intervistë. Por është një situat të jetë e vështirë në Tiranë kjo çfar po ndodh në vetëm pak minuta shi, ndërkohë dëgjoj makina tjetër është po jep dhe efektet e para të dëmeve materiale të shkaktuara. A ty do ta lësh makinën? E braktisi, nuk kam çfarë të bëj, tha, do ta lë aty se nuk ka asnjë zgjidhje tjetër për ta lëvizur.